workshop, chef të edicionit të 7 të Bravo Contest, Kevin Zbraga. Well, we're gonna make an asparagus dish. We're gonna make an asparagus salad. Some of it will be hot, some of it will be cold. Zbraga triumfoi në Top Chef dhe më njëherë filloi të punojë në drejtim të hapjes së restoranëve të tij. You didn't try this in US, no? No, I've never had that before, but I've had it here in Kosovo and I actually had it in Macedonia too. Unë di dhe ti e din se bën më ke. Sa të zbardhi varur do të le. Dënglat e tua. Preferoj që qito une me provu Milot! Emergjensën! I'm calling the emergency car. Oh.